Të do, ti më shumë e meriton. Mrena për surprizave online, e kena një surprizë për ty, e kena edhe një letër me lexu, me tregu për kujt e ki surpriza. Urime ditëlindjen, nanë e shtrejtë. Ti je bekimi më i madh i jetës sonë, shtylla e familjes dhe zemra që rreh për të gjithë ne. Çdo sakrificë, çdo këshillë dhe çdo lutje e jotja na ka udhëhequr në jetë dhe na ka bërë më të fortë. Dashuria jote nuk njeh kufi dhe ngrohtësia jote na mbulon gjithmonë, edhe në ditët më të vështira. Të urojmë shëndet të plotë, jetë të gjatë, qetësi në shpirt dhe buzëqeshje çdo ditë. Zoti të shpërbleftë për gjithçka që ke bërë dhe vazhdon të bësh për ne. Me dashuri të pafundme, nga vajza jote Lumnia, mbesat Anesa, Rumejsa, Jara dhe nipi Enesi. Faleminderit, si ku jam.